Gjatë vizitave në disa shtete amerikane, presidenti Joe Biden prezantoi planin e tij ekonomik dhe theksoi sukseset e administratës së tij, duke përfshirë krijimin e mbi 13 milion vendeve të reja të punës nga dita kur mori detyrën. Inflacioni është në pikën më të ulët në më shumë se 2 vite dhe pagat janë rritur për të përshtatur me inflacionin, thot zoti Biden. Por disa biznese në lagjën Cleveland Park të Washingtonit mezi po mbijetojnë. Çmimet e ushqimeve janë shumë të larta, thot Marta Bustos, menaxhere e restorantit Meksikan Laredo. Ne kemi të njëjtat çmime, por duhet të rrisim pagat. Në fund, ne tregtarët nuk fitojmë asgjë, thot ajo. Liz Winchell zotron një studio arti në qendër të Washingtonit. Ajo thot se nuk ka vrejtur as një përmirësim ekonomik në administratën e presidentit Biden. The cost of rent... Kostoja e qiraz dhe pagat, gjëra që unë nuk mund t'i kontrolloj, janë shumë të larta, thot ajo. Menaxheri një dyqani të pijeve alkoolike, Anthony Quinn, mbështet politikat ekonomike të presidentit Biden, ndërsa për vështirësit e biznesit të ti, a i fajson çështjet si ndryshimet klimatike dhe pandemia. Sepse kemi humbur 80 ose ndoshta 90% të biznesit gjatë Covidit, thot ai. Jay Morris shet dhe riparon fshesa elektrike dhe makina për qepje. A i thot se ka vrejtur ndryshim të sjelljes së konsumatorit. Gjithë shka kushton më shumë. Më parë kishim njerës që vinin dhe thoshin, kam nevoj për këtë, për atë. Tani janë më të kujdeshëm në zgjedhjet e tyre, thot a i. Si për marësit, thonë se votat e tyre në zgjedhjet e vitit 2024 do të përcaktohen nga ekonomia dhe mbështetja e kandidatëve për bizneset e vogla.